Që nga viti 2011, tema dialogut mes Kosovës e Serbisë është çështja kryesore e skenës politike kosovare dhe jo vetëm. E si ndërmjetësuese e kësaj teme madhore tash e 10 vite është Bashkimi Evropian. Pavarësisht që ka një dekadë nga parashtrimi i kësaj çështje, konkretizime ende nuk ka. Prandaj dështimi i takimit trepalësh i planifikuar këtë javë në Bruksel, nga njohësit po konsiderohet zvarritje e BE-s. Drejtëro Arifi, njohësi i dialogut, ka kërkuar një seriozitet më të madh nga ana e palës evropiane. Temat janë të afatizuara. Këto jemi tu e ri përsërit, kështu nuk mund të zhvillohet dialogu mes dy shteteve që janë të armiqësuara. Unë mendoj që duhet një imponim. Ai tutje ka shtuar se Kosovës si duhet një lobim më i madh me partnerën ndërkombëtar në mënyrë që të përfundohet kjo temë. Edhe nëse ndodh takimi, prap do të kemi të njëjtat tema, të njëjtat probleme, të njëjtat çështje, nuk ka zgjidhje. Prandaj, sepse pala kosovare, unë për kuptoj, ne e them që Serbia ka problemi në Ballkan, por ende nuk ka vendim politik si në BE, si në Washington, se si të qasin Serbisë, por ne nuk kemi kohë të presim. Në anën tjetër, shumë e rëndësishme për këtë proces, po shihet edhe përfshirja e SBA-s. Gjithmonë nivelimi i SBA-s është i mirëseardhur për Kosovën, por edhe linja zyrtare e SBA-s është që udhëheci dialogu zyrtar është Bashkimi Evropian. Besoj që Kosova mund të bëjë më shumë në kuptimin e proaktivitetit, që të parafrohet më shumë me SBA-n edhe me misionin e vet në Washington DC, por edhe me qeveri dhe me ministrit e jashtme, edhe me mënyrat të tjera, që të parafrohet me qëndrime dhe të ketë sa më shumë unifikim të qëndrime mbi dialogun me palën amerikane, marë parasysh që SBA-ja ka qëndrim të qartë mbi pavarësinë e Kosovës dhe mbi shtetësinë e saj. Dallimet në agjendën e diskutimit pamundësuan takimin mes palës kosovare dhe asaj serbe me ndërmjetësuesin evropian. Kësisoj, dy delegacione zhvilluan takime bilaterale të ndara me përfaqësuesin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Lajçak.